Në zemër të Shqipërisë së Jugut ngrihet një mal që nuk është thjesht këmbë, por kujtim. Tomori. Prej shekujsh, ai nuk është parë vetëm si mal, por si vend i shenjtë ku toka dhe qielli takohen në heshtje. Kur era kalon mbi kreshtat e tij, duket sikur flet një gjuhë të vjetër, që vetëm mali e kupton. Në mëngjes, ai zhduket në mjergull, si një legjendë që nuk do të zbulohet deri në fund. Dhe kur stuhit afrohen, Tomori nuk friksohet. Ai qëndron, i palëvizshëm si një rojtar i lashtë mbi kohën. Disa thonë se në majën e tij fshihet diçka më shumë se gur dhe dëbor, një kujtim i vjetër që ende nuk është haruar.